Punimet për zgjerimin e urës së sheqit në Fier kanë rifilluar pas një kohë të gjatë të mbetura pezull nga mungesa e fondeve. Sipas urbanistit në bashkinë e Fierit Flamur Mato, është siguruar vlera investimit rreth 50 milion lekë të reja, ndërsa punimet do përfundojnë njëkohësisht në bulevardin Jakov Xhoxha. Projekti konsiston në ndërtimin e gjysmës tjetër të urës, pra duke mundësuar akordimin e bulevardit të ri me pjesën e rrugës nacionale të hyrjes nga Tirana. Do të mundësoj përmirësimin e fluksit të makinave, po dhe sigurinë e njerëzve. Sipas projektit, ura e sheqit do ketë një gjatësi prej 40 metrash dhe 4 korsi kalimi për automjetet. Ndërkohë nuk do mungojnë edhe punime shtesë për gjelbërimin e zonës, si edhe lirimin e hapësirës publike për lehtësimin e lëvizjes së qytetarëve.